E të tjerët thënë që feja zban me u përzin politik, feja zban me u përzin shtet, ama shteti ban me u përzin fej, edhe politika ban me u përzin fej. Dhe më thonë, një hosh nuk ban me thonë, votat e pja kësaj partije, pasaj partije, ama një politikan ban me morë banda dhe me shkuë me zgjedh kryetarin e bashkisë islamë, aty bajka. A i ban me zgjedh mufti edhe kryetar bashkisë islame edhe hoxhallar në përgjamia, e hoxhallar s'kan drejt. E kur kanë nevoj për vota, po i marrin hoxhallar, vallaj, hajde ti me mu pak foli xhamatit. Ata kur kanë nevoj me të marrë ti, po të marrin, ama ti kur do të me fol vet, që kjo është e mirë, kjo është e keqe, po thënë ja, ti e ki përzi fenë me politik, ti s'po din shka po bën. Pse se s'ka ven politika në fe, du të me konë jashtë, do më vonë këtyre gjonove.